Namazime i dashur të Allahu fuqiplot. Çdo namaz që bën besimtari islam është i dashur të Allahu. Por, një lloj i namazit që do shumë Zoti është namazi i natës. I dërguari alayhi salatu wassalam në shumë hadithe i kanë nxitur besimtarët për namazin e natës. Po përmendim disa prej tyre. Ai ka thënë, më erdhi Gjibrili dhe më tha, o Muhammed, jeto sa të duash, mirë po një dit do të vdesësh. Duaje këtë duash, mirë po një dit do të ndahesh prej ti. Puno që të duash, mirë po do të marrësh përblimin e asaj që bën. Dije se nderi, krenaria dhe pavarësia e besimtarit është namazi i natës. Namazi më i mirë pas farzit është namazi i natës. Pastaj ka thënë, falni namaz nate, sepse ka qenë praktik e njerëzve të mirë para jush. Të afron të Zoti, të shlyen mëkatet dhe të mbron nga rënja në mëkate. Erdhi një njeri tek i dërguari i Allahut dhe e pyeti. Nëse dëshmoj se s'ka të adhuruar me merit pos Allahut, se ti je i dërguari i ti, i fal 5 kohët e namazit, agjeroj Ramazanin, fal namazin e natës gjatë Ramazanit, jap zekatin, çmendon për mua. I dërguari alayhi salam i tha, kush vdes me këto pun do të jetë prej të sinqertëve dhe dëshmorëve. Në xhennet ka disa dhoma, pjesa e jashtme shihet prej brendisë së tyre, dhe brendia e tyre shihet prej jashtë. Një beduin pyeti, për kë janë ato o i dërguar i Allahut? A i tha, për ata që ruajnë gjuhën, ushqejnë të varfërit, agjerojnë dhe falen natën kur të tjerët flejnë. O njerës, përhapeni selamin, ushqeni njerëzit, mbani lidhjet me farefisin, dhe faluni gjatë natës, kur të tjerët flenë, do të hini në xhennet në paqë. Ebu Derda tregon se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, tre njerës i do Allahu, qesh me ta dhe i përgëzon me lajme të mira. I pari është një njeri që lufton pas një grupi që tërhiqet dhe vepron kështu me shpirtin e tij për hir të Allahut. Pavarësisht nëse vritet apo ndihmohet nga Allahu dhe del fitimtar. Allahu thot, vështrojeni robin tim që është i durueshëm me jetën e ti për hatrin tim. I dyti është një njeri që ka një grua të bukur dhe një shtrat të rehatshëm dhe ngritet gjatë natës. Allahu thot, ai i lë dëshira dhe më kujton mua dhe nëse do të dëshironte ai mund të flinte. Dhe i treti është një njeri që udhëton me një grup dhe ata e kalojnë natën zgjuar dhe më pas flenë, por ai e kryen namazin në vështirësi apo në rehati. Kush e kupton vlerën e këtij adhurimi, atëherë me ngulm do të ruaj lidhjen me Zotin Xhelleshanuhu duke e falur në këtë kohë. Në mesin e thënjeve të transmetuar është vërtetuar hadithi i Ebu Hurejrës radiallahu anhu, se i dërguari alayhi salatu wassalam ka thënë, namazi më i mirë pas ati të obliguar është namazi në mesnat, dërsa agjerimi më i mirë pas muajt të Ramazanit është agjerimi i muajt të shenjt të Allahut, muajt Muharrem. Transmetohet se Abdullah ibn Amr ka thënë, i dërguari alayhi salatu wassalam ka thënë, namazi më i dashur për Allahun është namazi i Daudit dhe agjerimi më i dashur për Allahun është agjerimi i Daudit. Ai flinte gjysmën e natës, pastaj falej në një të tretën e saj, pastaj flinte një të gjashtën pjesë të mbetur. Një ditë agjeronte ndërsa ditën tjetër hante. Transmetohet se Amr ibn Abese ka thënë, i dërguari alayhis salatu wassalam ka thënë, robi është më afër Allahut në pjesën e fundit të natës, nëse mund të jesh prej atyre që e përmendin Allahun në atë kohë, atëherë bëhu prej tyre.